Lulzim Basha hodhi poshtë akuzat për financim nga Rusia, duke deklaruar se ishte drejtësia shqiptare që e provoi këtë dhe pushoi çështjen. Partia Demokratike nuk ka marrë kurrë asnjë financim të huaj dhe aq më pak me burim rus. Kur pretendime të tilla u qarkulluan në disa media, Partia Demokratike i kërkoi zyrtarisht drejtësisë hetim të këtyre akuzave dhe bashkëpunoi plotësisht me drejtësinë, e cila hodhi poshtë çdo pretendim për financime të huaja. Ishte sekretari përgjithshëm Gazmend Bardhi, një nga njerëzit më të afërm të Bashës, i cilësoi si thashë theme akuzat për financime ruse, por ia faturoi përgjegjësinë shkretarit. Besoj nuk ka asnjë gjë të re, është një lajm tashmë i njohur publik apo një thashë them apo akuzë e bërë prej kohësh. Unë nuk kam qenë në asnjë funksion apo detyrë në atë periudhë në Partinë Demokratike dhe nuk mund të komentoj një çështje për cilën persona që kanë dieni për atë çështje kanë dhënë një përgjigje. Nga ana tjetër, PD e Berishës foli për përgjegjësi personale të Bashës dhe kërkoi që të rihapet hetimi për këtë çështje, të cilën më parë sipas tyre e mbylli Edi Rama. Gjithë përgjegjësitë për këtë bien mbi Lulzim Bashën, i cili për orekset, agendat, hallet dhe shkeljet personale vendosi të rënonte sovranitetin e Partisë Demokratike dhe të merrte zvarr vullnetin e demokratëve. Partia Demokratike kërkoi